Apel për ndihmë. Enes Arben Mehmeti nga Dheu i Bardhë në Gjilan, i ditëlindjes 9 i 9 2010, vuan nga sëmundje e rëndë në tru, ngecje e funksioneve të trurit. Sipas mjekëve, vetëm një intervenim jashtë vendit do të ndihmonte që truri i tij të zhvillohet. Intervenimi është shumë i kushtueshëm dhe familja nuk e përballon dot. Prandaj, u bëjmë thirrje të gjithë atyre personave, si fizik dhe institucional, që kanë mundësi të ndihmojnë që dhe truri i vogël i Enesit të zhvillohet si i të gjithë moshatarëve të tij. Për të gjithë ata që duan të japin kontributin e tyre, familja Mehmeti ka hapur dhe një llogari bankare në ProCredit Bank. Numri i llogarisë është. Një një pesë zero një tetë katër zero një katër tre zero zero një zero dy. Gjithashtu mund të lajmëroheni dhe në familjen e Arben Mehmetit në numrin e telefonit, zero katër katër pesë katër shtatë nëntë pesë katër. Ju faleminderit për mirëkuptim.